Ndërkohë që serbët kanë votuar në Kosovë për parlamentin e ri të Serbisë, lëvizja vetëvendosje përmes një komunikate reagoi për mbajtjen e procesit zgjedor. Sipas deklaratës, fillimi i zgjedhjeve do të thotë në ushtrimin e qeverisë së Kosovës ndaj asaj së Serbisë dhe se Kosova është pjesë e Serbis. Isa Mustafa në gjanë më shumë si një zëdënë si qeverisë Serbis, se sa kërëministrin një shtetit pavarur dhe ka legitimuar pranin e Serbis dhe pretendimet e sajnë bi Kosovën, theksoj dhe të vendosje. Por lëvizin vetë vendosje, shtrirje e këti proces edhe në teritorin e Kosovës është në kundështim të plot me kushtetutën e vendit.